Deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka deklaron se 12 telefona që kanë operuar për komunikim me aplikacionin Sky, aplikacioni përdorur gjerësisht nga krimi organizuar, kanë pulsuar nga godina e kryeministrisë në Shqipëri. Noka thot se pajisjet janë përdorur për të komunikuar me krimin dhe pret që SPAK, ose SCAP si që quan ai, të hetojë.